Gati 12 vjet pas vrasjes së policit Trion Friza, u shpall fajtor, nxitësi i këtij krimi. Për këtë vepër, gjykata themelore në Prishtinë të hënën e dënoi Enver Sekiraqen me 30 vjet burg. I akuzuari Epik S është shpallur fajtor dhe është dënuar me burgim në kozgjatje prej 30 vitesh për veprën penale shtytja për kryerjen e veprave terroriste, nga neni 141 të kodit penal të Republikës së Kosovës. Trupi gjykues konstatoi se Sekiraqa që po qëndronte në paraburgim që nga viti 2014, me 30 gusht të vitit 2007, kishte nxitur Alben Berishën, që ta vriste policin Trion Friza për shkak të hakmarjes. Pas këtij vendimi, Shefqet Riza, babai i policit, do të dëshironte që dënimi të ishte më i lartë. Tjetë dënim shembull që kriminelet ma kur mësë me bëgë sa krime. Me gjitha të, Riza nuk ka dyshime në prokurorët e gjykatësit që janë marrë me këtë rast. As ju kumë përzi gjykatave, as kam pas arsye mi ju përzi. Unë e besoj se dënimi ka mujt me qenë ma kapitali. Por, më i pak naqër shprejet me ecurin e procesit të dënimit, ku me 2017, gjykata e apelit kishte këthyër këtë rast në rigjykim, kurse Kiraqa ishte i dënuar me 37 vjet burg. Nuk mund kurqish mu pajtu me humbjen e djalit. Ajo që gjatë këti gjykimi, rigjykimi, se këthimi ishte kriti pa drejti i apelit, mande skandalozisht edhe këthimi në burgim shtëpjak. Ndërkaq, në familjen Sekiraqa nuk pranuan të japin asnjë koment në lidhje me dënimin, por avokati i tij, kosovare Kelmendi, përmes telefonit i tha klanit se dënimin e konsideron të padrejt dhe se planifikojnë të bëjnë ankesë.